Berat, na shkoni pak aty ku e ke shtruar pulën. Shkojmë pak aty ku e ke shtruar pulën, ne ndërkohë po shkojmë Berat me Lidhjan. Grisel, për shumë Lidhjan. Levizni pak, Mariglen, sa të mbarojmë me intervistën në Berat. Me këndodhesh aty dhe na trego pak, zotria është tregtar i gjelave, apo jo, gjelave detit. Po, mirëmëngjes Greta, mirëmëngjes Flori. Unë ndodhe me Florian Zdushku, zonë Beratit, Goriçan. Po, ndodhe me Florianin. Aktualisht jemi në një nga lagjet e qytetit Beratit ku dhe është bërë dhe tregtimi i gjithë së gjallë. Edhe aktualisht këtu ku jemi janë vetëm gjela edhe pula deti. Pa. Së bashku me Florin do donim që të flisnim pak për situatën në qytetin e Beratit rreth gjelave të detit, rreth shitjeve apo po, na e pyet zotrin, na e pyet zotrin. Doja të po, po, doja të pyesja. Prej sa vitesh merreni me rritjen e gjelave të detit? Unë merrem pa pak të 10 vjet që merrem vetëm me këtë zanat, me gjelat detit. Me gjelat detit. Sa krerë ke? Si familje. Aktualisht, ky... Po të pyet, Greta të pyet, po, sa krerë ke? Kam edhe tani, kam akoma në gjeni, kam edhe rreth 200 krerësh, ja. 200 krerë, sa e shet kilogramin? Kilogrami është 10 gjelit, 12 pula, rika i themi leve. 10, pra ti e paske më lirë se sa në fjerë, se fjerë e kishte me 11. 10.000 lek kilogramin. Po tani në fjerë tani ka që vjen nga Greqia, ku disë smirët vesh që bëhet. Në ta në aprishin shumë tregun edhe, këtu ja zonë Beratit. Pse Berati e ka më të mirë... Zonën e kam bio ti. Të rridu vetë në fshatë në Goriçanit, të vetë tani në shtë shpia të shikosh ku jam në malë të quar, edhe të shikosh vetë. Janë edhe rretë 200 kreshë në shpi. Po të shmimi, si ju duket shmimi aktual? Me këtë shmimi juve si trektar? Mirë jemi, nuk kam trektar, jam përdus, mirë është shmimi, po nuk ka kërkesa, nuk ka trija kje. Vetëm këtë vit nuk ka pasur kërkesa, apo dhe vitet e shkuara? Po nuk ka kërkesa, nuk ka kërkesa. Nuk i ke shitur akoma? Edhe nga jodi, edhe futë shumë malë nga jashtë. Jo, nuk i kam shumë, rreth 200 krej kam akoma në shpiti. Edhe sat kam betur, edhe sat kam betur, sa krej? Këtë prenatuar që kanë prenatuar për ti marë? Rreth të 1200 krej, e pak të 200 krej, po them. Që të kanë betur rreth? E pak të 250, kush i kanë numruar di, na jo. Po. Pa shqitur, e? Nga këta 200 disa krej që ke në shpik, ke të prenatuar që do ti marri në ditet në vijim? Kam, jo, kam edhe prenatuara. Sa mund tjetë numri i... Mund e ndë 78 kokë. Pjesa tjetë... Po, e shumë të dalë në tregë, po, pashitur. Po, në momentin që kalojnë festat, juve vetë shfarë bëni me pjesën që mbetet, me... Do, dhurojmë i... Do shesim mas festave, kush kërkohë, pasaj me telefonatat. Pasaj qarën gjeli pula, pasaj da majmë për shtrim, për të nëzirë për modë. Kryesisht i shetë në Berat, apo i shetë në Tiranë? Jo, jo, në zonën e Beratit vetëm ti, nuk merem kështu të brethë rrëshdo rrethi. Vetëm në zonën e Beratit. Albanë të pa, pyshe, në pasi me vitet e tjera, si ka ecur shqitja, si është shqitja. Edhe njëherë të lutëm Albanë shumë. Dijaj. Shumë dobdi. Dobdët, e? Ate shumë dobdi është shqitja. Se vjetë ke patur më shumë shqitja? Me të shfa shikoj dhe unë nga... Vjetët ty dhe po, me këta vitë që ka kjene shumë dobë. Po qartë o njerëzit, pëse nuk kanë blerë? Êshtë një mëndes e interesit kërshë njerëzve dhe këtu ku jemi janë të shumë pak njerëzit që janë të interesuar apo vinë e pjusin për pulat apo gjelat e detit. Dhe kuptaj. Në fakt një ndër arsyet, sepse aji nuk ka lëvizur për të parë tregjet e Tiranës, zona ku ndodhët fermeri aty të gjithë mbashtojnë pula deti dhe normalisht gjithë se cili është zonë, paka shumë është zonë fshati. Qartë. Dhe nuk mund të pretendosht të shesësh pula në fshatë.